Rënë, të përshëndes. Sigur ndër e thash, ka një numër të shtuar të rriturve të gjithë qytetarëve të cilët në këto momente, në këtë periudhë të vitit, kanë probleme dhe janë të prekura nga virozat. Ato që janë më të rrezikuarit, pa dyshim që janë fëmijët, dhe ajo që po vjet më në pa, ne dëgjuam pak më parë edhe një intervistë me një mjek në qytetin e Elbasanit, ku thoshte se dominojnë fëmijët të cilët janë të prekur nga kolla e mirë. Si paraqitet situata në Korçë? Sa i përket pikërisht këtyre simptomave, por edhe kësaj pandemie. Po, edhe një herë në planin e kohës, që në mos në koduatët e temperaturave të vitëve fundit të shtuar numit dhe kurve me virozë, sinë kërësisht janë moshat e treta, ato që dhe të pojnë dinë një kësore në urgjensën e spitalit, pasi ka pasur dhe raste, kur janë shfaqur raste të mbushtimit të organeve të rrëmarje. Po, kështu edhe të kështë dhe kë fëmijët edhe bebet. Por ajo që pa është me interesantë është të quaj një sëmundje kolla e mirë, cila quaj e zhdukur, e humbur, por ajo është rikëtyr pas 10 viteve. Jam paraqitur të kaste në qytetin në urgjensën e pediatrisën por të në familja. Në të momente, kanë qënë relativisht rënda, pasi ato kanë pasur simptoma në vështirësi të primarjes, por edhe me kolë të portë, me dhindje të frytit. Ne folëm me mjekun epidemiolog, por edhe që është një kohësisht edhe shefi i shërbimit të gjatë të zotë një dhe krado, dhe i në dha disa arsye interesante. E para njerë ka të bëj me mos respektimin nga anë e prinderve të kalendarit të vaksinimit të bebeve të tyre. Është një kalendar strikt, i cili a i duhet të mbiqet, por që prindrit të shere neglizhojnë. Ka dhe pa përgjeshëmëri pasaj të spejt kajshme, do të osha kur prindrit dhe duke e rëmë vittima që jo fëmi të do të agëntohen, do kënë probleme ansore nga vaksinë, nuk të jo bëjmë vaksinën pare. Kjo është dhe janë dhe raset më të rezikuara dhe ato që kanë qenë më të rëndës janë paraqitur në pediatrinë e kohës. Më që dhe të t'i ke marrë një intervjistë dhe mjeku të cilën citove, me ndojtë andikim në këto momente dhe rikëthejmë sërish në lidhja. Kolla e mirë është një sëmundje infektive e cila shkaktohet nga një lloj bakteri që quhet Bordetella pertussis ose parapertussis, e cila merret nëpërmjet rrugës aerogene. Është një sëmundje mjaft kontagjioze e cila transmetohet nga një person tek tjetri, nga i rrituri tek fëmia dhe nga fëmia tek fëmia. Ajo karakterizohet nga tre faza, të cilat janë fazat katarale, faza paroksizmale dhe faza e kovaleshensës, që do të thotë që është një sëmundje me një dekurs të zgjatur, që varion nga 21 ditë deri në 100 ditë, që thotë deri në 3 muaj. Vitet e tjera ka qenë shumë të ralla rastet, për të mos thënë zero. Për të mos thënë zero, jo, nuk kemi patur raste. Si vjet kemi patur 4 fëmijë, bebet, moshës një muaj e gjysëm, të cilët kanë qëndruar këtu për rreth 2 javë e gjysëm, për arsye sepse risku më i madh i kollës së mirë është në këtë grup moshë. Sa më i vogël fëmia, aq më i rrezikuar. Për arsye sepse shoqërohet me aksese të forta të kollës, me cianozë, pra me atë nxirjen si rezultat i mbytjes që mund të ndodhë nga aksesi kollës dhe me një apnoe që i themi neve apo ndërprerje momentale të frymëmarrjes. Pikrisht kjo e bën të rrezikuar fëmijën e vogël dhe e bën të domosdoshme shtrimin në spital. Mirë, Roland, nuk e di nëse ke diçka tjetër për të thënë para se ta mbyllim? Jo, asin dhe tjetër, ajo që ka tha dhe mjeku është që kjo sëmundje kolës në mirë transmetohet nga të rriturit tek fëmijët dhe nga fëmijët tek bebja. Që duhet patur kujdes, të falenderoj për këtë raportim, Landi. Një shkëputje shkurtër, rikthehemi pas në studio.